falenderoj Amir Shkurtin se harrova ta falenderoj para publicitetit tani mbrapa dhe e kam gjithë kujt me Amirin. Pse? Si? Pse e ke kujnë? Kam i natë me të murbur. Qaj natë i ke? Unë shofar blamentin e i srin me e pa, fare. Po e shqyqy që e mure dhe ti i natë se unë e kisha, kështu që... Jo, e kam i natë këte javë, si të mos e kisha shumë i natë. He, shumë mire. Njek parlamentin, unë që thu ti, në delta u lanë bala. Shumë mire, kush do të dali? E dhe fillemi më folë për? Për qatë foli? Për zhvillimin, për zhvillimin e vendit. Për gratë. Veta? E veta. Për gratë e partisë e kishte fjallë. E, për gratë e partisë. E, dhe më për atë e kisha. Forcë e madhe e gruaja ti, Svet, forcë e madhe ti. Kush? Gruaja. Gruaja. Forcë e madhe ti. Po, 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 njës të ndryshëm, kanë konceptet ndryshme për gratë. E dhe gratë ndryshme kanë. Se ka dhe gratë ndryshme. Janë, janë. Të të regjia. E vërtetesh. Një koncept, po, po. Ju për shembull i doni shumë aktiviste. Po, vërtetesim. I doni aktiviste ju? Pse e mos i duam? Si të rinë mos i, petu të rinë. A i doni pjesë të partisë ju? Po pse e mos t'jenë? I doni ka brënda partisë, aty t'jenë grupë. A shu t'jenë, a shu t'jenë. Po ja që ndodhi parlament vetëm për këtë. Ja dëgjoj ballën. Dëgjoj edhe TV Turp se foli edhe ballisti. Po pse u ne? Pastaj e mendi, mo kishe ka balla apo ballisti? Ishte e balla dhe ballisti dhe pastaj ve komunisti. Po pse u lën do drejt fjalë atë? Ballisti pa ballisti dhe pastaj do flas ballisti. Po pse u lën do drejt fjalë atë ballistëve? Ashtu se di ja ta shohim bash. Sa më shumë gram politika që më e mirë bëhet politika. Por o ju ballistët jeni kundra? Ballist. Unë si socialist do doja që gjysma e kësaj sale të ishte gra dhe për fat mirë dhe për shkak të angazhimit ton edhe në reformën zgjedhore të jeni të sigurt që numri i grave në parlament do të rritet, keqardhje për Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për integrim që nuk e kuptuar ende që jetojmë në gjeneratën e forcës së grave në politikë. Po. A ka mundësi të mbaroj unë? Që ka? Qka se... Ha? Qa thë? Së sharje po the ballistë? Jo. Se i kompleksuar di po the... Ti më këthen që ndërkomunizmu edhe unë bja ku jam. Ha? Që si jam komunist, ti e balistë edhe të vija e ratë kursive të balistë. O, që e komunist, ti e kokra komunistë. Dini është, dini. Pra, këtu në bjullet të... Po je dhe më fjallë. Ne balistë në fakt i duam gratë, por i duam t'i kemi në shpitona, dhe nuk i duam t'i kemi në përmare, për ta kuptuar mirë t'i këtë. Fantastik. Dhe përderi sa jemi... I kja fjallë dhe qëni. Ja hoqë. Të përjet fjalla ballist. Të rejgja të që the. Pse? Të rejgja të atje. Të rejgjë këte që the kolegë deputet sa të shprar fjalla. Preja fjallën qëni, preja fitin. Ja preu mu po. Nuk të rejgja zje. Në zbatë. Që të rejgjë? Po pse? Atere, ullu poshtë, ullu poshtë, ullu. Shtriju të e? Me i se të rejgjë, ullu poshtë. E, po mirë pas. Hishë rejgjia. Dëgjo, më fali sekund, pse duhet ta tërhiqësh te kë? Regjia? Hëmo? Pse duhet ta tërhiqësh te? Ja këpus te fitin fare këti qënë. Po pse mu qa tha? Ballisti, ballisti qënë. Po më fali, më ballisti tha i gjë. Ju a e keni dashur gratë në mal? Po. Kemi thënë edhe ti qepemi maleve kontrave të prej pjellore si gratë. Bravo. Do si fusha. A e keni dashur gratë partizane? Shumë i kemi dashur. Në qeta me shok? Po, me shokje. Me shokje, me shokje. Ashtu. A e keni dashur në për bunker? Duke mbrojt atë dhërën? Po. Në për logore? Po. Në qeta aksionistash? Kështu i keni dashur gratë? Për pse mos t'i duame? Po shke që keni mo... Balistët dhe zogistët i kanë dashur për vete në për shpia. Nuk i durë mal. Ne jemi kundër pronës private. A, pra, daj, se i doni edhe gratë e balistave e zogistave ju. Ja, po tashi, njerëz jemi, shpirt kemi. Një sekund, ju tuajat, a i doni në për qadra kur ka greva urijet, flenë me ju, ati e gjithë grumull? Po pse jo, e? E? Pse jo, e? Po balistat e zogistat i durë në... Jo vetëm tonat, mo edhe tuaj, jo për tonat, jo! I duam, mo. Po jo me i duam, ne tuajat, ku ti doni ju? Edhe ne i duam. Jo për tuajat! E tuajat. Tuajat!
Që i keni që i nëzimin malë. Po ma uzime. Në organizata partijës. Ma uzime se ka graplode ma uzime. Po ka njës që nuk e dun politike në partijës. Ma uzime se ka graplode ka.